Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po vazhdojmë të ritakohemi sërish në kanalin Monitor TV për të sjellur dhe për të argumentuar tek ju lëvizjet dhe projektet në fakt që artistët shqiptar po sjellin në tregun e muzikës. Dhe pikërisht do të ndaloj tek gjesti përsëri. Gjesti i shumë gjesteve, i shumë gjërave, i shumë bëmave nuk ndalon së punuari, nuk ndalon së menduari, nuk ndalon së imagjinuari për të sjellur gjëra të bukura. Në grupin në Instagram, Gjesti ditën e djeshme solli një fotografi që me patjetër i bëri të gjitha fansat të hulumtojnë edhe të zbulojnë detaje se çfarë shihet pas asaj fotografie. Para se Gjesti do të nisteshte për të udhëtuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me Albos dhe grupin e tij të punës, ku Gjesti më datën 13 do të performoj në New York, Gjesti ka publikuar këtë fotografinë që po shikoni. Në këtë fotografinë, Gjesti ka përshëndetur të gjithë, ndoshta duke hedhur edhe ndonjë kunj. Në fillim u kuptua sikur po ja gjuante Fifit, sikur po ja gjuante Adisit këtë lloj kunji në mbështetje të Eglit, por në anën tjetër, Gjesti ka bërë tjetër gjë në këtë vend. Janë këto fotografi që ju do të shikoni, të lutem ndihmo. Do të thënë e shikoni këtë pozicionin një herë, shikoni këtë buildingun e madh, këtë balkonin që është nga një hotel, nga një studio. Okej, bëhet fjalë për Three Round Music, një studio muzikore në München të Gjermanisë, ku Gjesti pikërisht ditën e djeshme ka incizuar vokalin e tij të këngës së re. Flitet që kënga e radhës e cila do të vinë në treg do të jetë kënga Gasolina. Producenti i Three Round Music ka postuar fotografi nga balkoni duke folur për një sukses të bukur. Do të thënë Gjesti ditën e djeshme ka regjistruar këngën e re të tij të radhës. Një këngë që siç pritet, do të thënë videoklipi i saj mund të realizohet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë kohës që Gjesti do të jetë me turne në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kënga është regjistruar ditën e djeshme. Gjesti nuk është se ka postuar fotografi nga ky moment, por thjesht ne jemi munduar që të sigurojmë informacione dhe kemi arritur të sigurojmë informacione, edhe pse informacionet janë shumë të pakta, po mundohemi nga këto, do me thënë, të nxjerrim diçka. Do me thënë, SGM Studio, le të jemi kështu, është kjo studioja në të cilën Gjesti do të bën këngën e radhës. Do me thënë, këtu janë bërë shumë këngë të tjera dhe do të shohim se çfarë projekti Gjesti do të sjellën së shpejti. Gjithsesi, njëra studio do me thënë ndodhet në Kosovë, Gjesti ka regjistruar në München të Gjermanisë. Fotografitë janë bërë nga Müncheni i Gjermanisë, do me thënë janë projekte të ndara, janë studio të ndara. Gjesti ka shkruar në kanalin e tij në Instagram, do me thënë në grupin në të cilin Gjesti ka krijuar, se bëhet fjalë për një Gasolina, është një përkthim që kanë bërë në fakt fansat e Gjestit, sepse Gjesti ka sjellur me pika projektin e radhës. Më duhet të kyçem gjatë kohës kur po komentoj për të dhënë nuba shumë shpejt pjau dridhim. Pjau dridhim, dialektin e Kosovës i bie që do t'jau dridhim, që nën kupton Gasolina. Do me thënë, Gjesti ka sjellur me pika për ta kuptuar shqiptarët se për çfarë projekti bëhet fjalë. Do me thënë, shumë shpejt Gjesti sjellën këngën e re, këtë herë një projekt i punuar në München të Gjermanisë, studio muzikore në München të Gjermanisë. Mua më duhet të kontrolloj edhe një herë Instagramin e faqes e cila në fakt ka postuar këtë fotografi.
Ja, është Eron Hoti, quhet djali në fjalë, i cili punon në këtë studio. Eron Hoti, do me thënë, është njeriu që ka nxjerr këto fotografi ku Gjesti, në fakt nuk është Gjesti këtu, po lokacioni ku ka kaluar Gjesti ditën e djeshme. Eroni që nga një producent dhe Gjesti Eronin, sa për të konfirmuar, Gjesti Eronin e ka follow. Dhe kjo është ja ku e keni, kjo është edhe një dëshmi tjetër që Gjesti një këngë të tij e ka punuar tek Eroni dhe Eroni ka postuar edhe këngën e Gjestit në SGM Studio, e cila ka 55.9 followers dhe ka 9 ndjekës, ku është në ndjekje DJ Gimbo dhe Gjesti. Do me thënë, Eron Hoti quhet producenti, le ta quajmë djali i cili punon këngën tjetër të Gjestit, do me thënë një bashkëpunim këtë herë i ri nga ana e Gjestit. Eron Hoti duke që është një djalë i ri në mosh, por ndoshta me një talent shumë të madh dhe shpresoj që të nxjerrën një produkt shumë të bukur. Këto janë në fakt informacionet rreth projektit të ri të Gjestit, një projekt që siç duket është vendosur të quhet Gasolina. Një këngë që besoj që do t'jetë një këngë me ritëm, një adrenalin, një energji e bukur. Gjesti ka nevojë të sjellën produkte të reja, ka nevojë të sjellën projekte të reja, ka nevojë të sjellën klipe të bukura. Besoj që është në pikën e famës që duhet ta shfrytëzon dhe Gjesti po e shfrytëzon shumë bukur, edhe pse është i stër ngarkuar me famën e tij, me punët e tij, me gjithçka në fakt që Gjesti po punon. Tani do shohim se çfarë projekti këtë herë do sjellen me Eronin, prandaj dhe është 3 Ron Music, do me thënë i bie Eron, është ai treshi, është eja nga e mbrapa, dhe kështu që Gjesti këtë herë ka përzgjedhur të bëj namin. Eroni me destinacion është në Minhen të Gjermanisë, do me thënë është kjo zona, por gjithsesi kjo e bën Gjestin që të jetë edhe më shumë i klikuar dhe i studiuar. Më fal Eron, kjo është puna jonë, do me thënë puna jonë është të hulumtojmë, të analizojmë dhe të gjejmë. Arritëm që të kuptojmë, do me thënë, se në çfarë lokacioni ka qenë Gjesti. Tani të presim projektin dhe të kuptojmë, të hulumtojmë sa më shumë, të kuptojmë se në çfarë vendi do ta bëj klipin.